Andis, kjo pytje irrituese që shqetësoi të gjithë. Si u ndje familja në momentin që u lexu pytja në darkën e të nominuve? Sigurisht ne jemi ndje shumë keq. Mbresa momentin që ka ndohë historinë dhe së pari mendoj që meriton me u përgëzu për faktin që ka pas guximin, me ndohë një histori të tillë dhe dy nga problemet e saj ma të mdhaja në është në njëtën e saj. E kemi prit një farë formë, mbresa e ka thonë për, e ka tregu historin për një lloj sensibilizimi, me ndohë ato emocione së bashku me njerëzit cilët e kalojnë të njëjtën ngjarje, njëjtën e tyne. Edhe e kemi prit që ka me pas mundësi me u gjyku për ato, ama me u përdor deri në atë formë, historia e saj kanë shumë e ultë. Edhe na ka bo me undje keq me pa mbresën atë pozitë dhe mës me pas mundësi me ngushlu një loj, ama po mendoj që në lidhje me këtë pytje mbresa ma smirti është përgjigja saj u konë, prap ka arrit për mes një përgjigje me dhone edhe një mesaj, edhe pse ka qenë ka shumë e lëndune, ka dhone prap një mesaj shumë të mirë të këgjith. Dërëm si e kjo.